Juliana Nura surprizon ndjekësit. Do bëhet nënë, por kush është babai? E vendosur për t'u bërë nënë, Juliana Nura nis trajtimet për të realizuar ëndrrën e saj. Juliana Nura, ish-miss dhe ish-banore e edicionit të parë të Big Brother VIP Kosova, ka ndarë me ndjekësit një hap të rëndësishëm dhe shumë personal në jetën e saj: dëshirën për t'u bërë nënë. Nëpërmjet postimeve të shumta në rrjetet sociale, ku shfaqen imazhe të bebushëve, referenca për trajtime hormonale dhe përgatitje mjekësore, Juliana ka lënë të kuptohet se ka nisur procesin drejt amësisë dhe është duke kaluar nëpër trajtime që lidhen me metodën in vitro. Burime pranë saj bëjnë të ditur se Juliana po ndjek trajtime si në Kosovë, ashtu edhe jashtë vendit, duke i marrë shumë seriozisht hapat drejt realizimit të këtij qëllimi jetësor. Ajo nuk ka zbuluar ende detaje mbi figurën e babait të mundshëm, dhe mbetet e paqartë nëse fëmija do të vijë në jetë me një partner të saj aktual, apo përmes një donatori anonim. Megjithatë, ajo që është e qartë, është vendosmëria e saj për të nisur një kapitull të ri në jetë, atë të mëmësisë.